ju imponojnë që të shkelin rregulloren, dorëzoj atë detyrën dhe ik fare. Mos e shkel. Po, se më shkelin ndaj nesh kaq lehtë ju, ndaj atyre se shkelni dot. Jo po. Ç'është kjo ishte? Nuk e shkelin. Nuk paguhesh për këto ditë, po s'do thotë që lesini. A ka mundësi të jesh vetë? Do vi dita që do ndrohet i dashur drejtues. Kemi folur me sekretarin. Pastaj këtë do të tregojmë. Ja si e shkel rregullore. Lërini deputetët ose mbledhje byroje, ç'o po bëni? Dakor. Dakor. Hapi verën. Po si mo dilni aty shkrini vetë atë. Do keni probleme, ha? Ç'a do të thonë? Kush do vi? Do mos do vi. Kush do vi më? Po pse më duhet marr leje, un fal, pse duhet marr leje për t'u futur unë ke ju, pse duhet marr leje? Por do shkojnë në byro. Por do shkojnë byrosh, mbledhje, mbledhje në byro. Nuk shkel do ti garda mua drejt të tipit shkojnë. Pa dikush do të morë. Ora, e ke lexuar rregulloren ti që? Po fol mirë ti dikush. Ende dhe shkoj ti dikush. Ka emër mbi emër ai dikush. Ka emër mbi emër dikush. Kush është ai dikush? Ah, se po ti the ka mbaru. Po ti the ka mbaru mbledhje. Ti the ka mbaru mbledhje në byro. Ne të vi turp. Ti ti ka mbaruar mbledhja e byros. Çi gënjet më shpar ti mos. Po ti ka mbaruar. Ka mbaruar mbledhja e byros. Ka kanë vendimin e byros. Po po. Ka mbaruar. Ka mbaruar mbledhja e byros. Turp ju vi. Ape nuk se kanë mbledhje byros. Nuk jeni gard, po jeni bashibozuk. Ju ka dhënë tesë partia gjithve juve këtu. Jeni bashibozuk nga i pari deri ke i fundi. Po aktivistin po gjithë gjithë apo jo. Po jo leja mos i gasmon gasuna te me. Jo jo. Po jo. Ai po komandant ti çfarë bën ai? Ku zbaton kjo? Ai te di kujtare parlamentit. O dalë. Kryetare atë. Ja ai këtu çe zbaton ai? Apo që urdhra qorrazi. Që nuk zbatoi. Se nuk zbaton. Jo jo, të rinjë çuna. Ti ku ka kufirin? Të rinjë çuna. Të rinjë çuna. Si ke Ora, për kë lidheni kështu? Për kë lidheni kështu? Për kë lidheni? Po ai ka mos marr vendim fare. Ti ke marr vendimin apo thon neve? Ora, për kë lidheni kështu? Refuzo, refuzo urdhën e parlamentit. Për kë lidheni kështu? Ora, fal, ato erdhi, ajo erdhi shkenca, po bëhet mbledhja byros. Duhet të jem brenda mbledhjes byros. Ne jemi 64.4, hapë rrugën. Jo, jo, gjithë ato që janë aty që duhet të jenë. Nuk e bën dot gjë. Po ka fola me sekretarin. Ka fola me sekretarin. Kush është sektori? Ty të thonë mos lër deputetët të thysh. Si jo, e ke parë në morë? Dhe i thua, jo, i thua atyre. I thua atyre. Jo, jo, ti pa shkel ligjin. I thua atyre që danurdhës. Kjo, rekomendoria mua s'lejon. Tani. Kur ditë dyra ti si drejtues ngart duhet zbatosh ligjin për gardën dhe rregulloren e institucionit. Do të kesh parasysh. Ju nuk mund të dalni, pa qenë të përgatitur. Reta, Iri ka Xhelali. Ai do të vi, ai është policia. Unë kam dëgjuar se është si miu atje. Do të vi ai atë. Edhe ju lini juve këtu. Edhe duhet po ky po ky ky. Sepse në rregullore deputetët që janë përshtuar janë detyruar të thirrën në kuvend. Të thirrën byro dhe të mbrojnë veten. Jo ma tjenë da, se ti nuk zbaton urtë në kjora ti, se ti mba për kërësi. Në nëzë duhet apravojnë. Po me të jemë shkres me kërë. Jo piti kërë. Ore, dhe të tjirë pëjtarën. Ore, dhe të tjirë pëjtarën. Për një mesaj pëjtarën, dhe një pëjtarën. Sto këtë rrasë ka ikë pëjtarën. Dhe sa pëjtarën, ku të një të tjirë pëjtarën. Ka ikë më në të tjirë pëjtarën. Ne ty të kemi regjistruar. Jo, jo, ti ke përgjegjësi që ta lexosh urdhrin mirë. Sepse nuk guxon garda me dy dorën kundër një deputeti. Lexoje mirë. Unë që vlasë për të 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 lutem shumë, hape derën se usdua të më prekje në parë. Nuk kam qef të më prekje. Hajde të rishu një gjithë, të rishu një gjithë. Mos rini aty. Po nuk më merë aty edhe, hape derën. Va, shpili që më mrava të të dhe. Vashno, a shi gjanë e vla se mërë të dhe. Hape dhe në panë. Ja, qove i da? Ashtë ka si me ashtë. Oh, qa boni, ore! Se nuk prej ke mundet me dorë ti, ore! Qa mu
Ja ka bashin.